Ju ka ngelur mish nga dreka, ja si ta ngrohni atë siç duhet. Zakonisht në festat tona ka më shumë mish për ditën tjetër. Sidoqoftë e rëndësishme është që ta ngrohni siç duhet në mënyrë që të jetë i sigurt për konsum, por edhe i shijshëm. Pra, si e ngrohim siç duhet pulën dhe mishrat e tjerë të thatë? Në këtë rast ju duhet të jeni të durueshëm në mënyrë që mishi juaj të mos thahet. Fillimisht vendoseni mishin në një tavë në furrë dhe ngroheni paraprakisht në 200 deri në 250 gradë për 15 deri në 20 minuta. Përndryshe, nëse nuk dëshironi që të përdorni një furrë, atëherë vendoseni atë në një tigan të lyer dhe ngroheni për 1 deri në 2 minuta, duke u siguruar që ta ktheni mishin nga të dyja anët në mënyrë që ta ngrohni atë siç duhet. Ju bëftë mirë!